Kërkush e ungje ky qështu ka pasë slushbenik kur folën budallak qështu ajo puna jam thash unë e di tha pej kujt po vini thash pej Gllogoci tha pse e a ça po boni atje thash se me dek uni se ja je ti se po boni ku ki familje pej kohit je thash pej shtëpisë ku ai se kish pas dit unë kishe din thash qështu udhën Ku ki familjen shko merri familjen nesër në katun tonë unë dola me po tu dol te kapxhiki u nala te tha nuk guxoj pa përcjellje me dal ai pasha zotin derisa unë kishin pas njet me vra ish kon roja aty po unë çkrap e çeli ata e ma çon përmas rojën e s'mujsha me gjet familjen të shi mureshën gati krejt çajnarët u bom diku 20.000 vjet më duket E tha, Ku po shkoni kështu, tha, qështu, qështu, masi na lëshun ata. Po na shtinë nëpër shpia, në shpi të Bajram Hoxhës që konën, po. Ish kon një hallë e metë, në as për një snikë e tha, se merrne në kolicë. Në kolicë e kena marrë, vëlla, e kena pru deri në katun ka. Tash ku erdhëm këtu në katun, mu më donë, me gjithë një hallë, më qitën me m'bo batare. Mesi tu vetë që tu e ku janë ushtria ku rrinë ma fort e kanë e kanë ne bobe cili e ka shpinë tu thash unë s'di gjo as e di thash se bile të qysh jam thash e kam qatje isha i shmund ajo tha atje ish thash jam qatje unë tu i bëndi gjo qa u bo kon thash atje jemi ja pesë gjashtë shpi thash di gjo e pasha zotin e patën njet me na vro Aja gruja ish nga të mije që të pëvesin, tha sa, sa ushtrive, se i foli dhe fjalë, po nuk i ranë. E kur e veti, tha, e veten edhe burin, tha, ku ki burin, tha, ka dek, ai një me ju kish vro si dja për djetë, se kish ditë. Po. Tha, e, sa ushtarëve, tha, u ke dho bukë. E unë u dufke me i kallzu tash. Kjo po bon be, thash, po atyne, thash, po bo be, që i asë një be, si këmë dhonë, thash, bukë, po thet. Atëherë i ka në asaj hundëve. Kur i ranë hundëve, apet qëndroi, se ish pështet për mije. Po kur i ranë këtu, zerë, atje është u pështet, po këtu për mije. Pasha zotin ja ka bo ai atina me atë matë që na mojke, më na, më na vro. E unë e thash, qyre thash, kur s'i ngon njeri pleqt, sërbisht po tham, mu unë e kum ditë fort. Thash, kur s'i ngon njeri pleqt, thash, qështu e gjonë, thash, çka vjen kjo? Thash unë kum punu në Leposaviq shumë, thash kish pas pleq të meçëm, tash ja nisa po i lidoj. Kish pas pleq të meçëm me më kanë thonë, edhe vallahi qështu konë. Tha, ti mezi ki punu shumë këtu te na, je do mik me neve tepri, u duhet një pos një bllok në rast të rrezikut, me qitë qatë bllok bën vakia si pështon. Tha, a është e vërtetë ajo? Thash mos me ko vërtetë s'di unë, thash me thonë. E te kush ki punu atje? Po janë gjihur në do kryesur, pasha zotin s'quhen peshk hiç ata. Po. Po më thanë tha.